أشهد أن محمد رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك لتهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. امرين الله تجيث مشيرش مت مشيروسيت فالندريمت تاكوين وتم الله تفوكي بلوت Paqja dhe bekimi Allahut qofshin mbi të dërguarin e tij Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij të pastër dhe të nderuar, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata që e ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të dashur, qëndruam në mësimin e kaluar tek komentimi i ajetit më të madh në librin e Allahut, në Kur'anin famëlar. Dhe sikur se transmetohet në hadith të sakt, i dashmion sallallahu alaihi wasallam e ka pyetur sahabiun e ndëruar Ubej ibn Ka'b se kush është ajeti më i madh në Kur'an, dhe Ubej i është përgjigjur që ajeti Kursia, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum. Dhe e ka përgëzu i dashmion sallallahu alaihi wasallam Ubejin për këtë dije që i ka dhënë. Prandaj, po ta shohim çështja e këtij ajeti është e madhe. Vlera surës Bekare në përgjithësi dihet. I dashmion sallallahu alaihi wasallam thot: mos i bëni shtëpia tuaja varreza, shejtani largohet nga ajo shtëpi në të cilën lexohet sureja Bekara. Pra është një sure e madhe që është mirë që çdo kushi her pas here ta vej ta ndigjoj, ose nëse ka mundësi me lexu ta lexoj në shtëpinë e tij. Dhe te kjo sure e madhe gjendet edhe ky ajet i madh që është ajeti Kursia. Sikurse transmetohet në hadith të saktë nga profeti sallallahu alaihi wasallam, ai i cili e lexon ajeti Kursijen natën ose para se të flejë gjumë, Allahu do të caktojë për te një mbrojtës, një melek që ta ruaj deri sa të gdhi. Dhe po ta shohim, do ta gjejmë që ajeti Kursijen është mirë që me lexu mas namazeve farze. Gjithashtu e gjejmë që ajeti Kursijen është mirë me lexu në përmendjen, në dhikrin e mëngjesit dhe të mbrëmjes. Gjithashtu e gjejmë që ajeti Kursijen është mirë me lexu para se me flejt gjumë. Pra shpesh herë. Dhe një ndodhi ka ndodhur me sahabiun e nderuar Ebu Hurerën radhiyallahu an, kur profeti sallallahu alaihi wasallam e pacaktua atë që të ruaj pasurinë e zekatit, zekatin që ishte nda dhe ishte grumbullu, e caktoi profeti sallallahu alaihi wasallam Ebu Hurerën roje, dhe i shkon shejtani i mallkum në formën e një njeriu, në formën e një lypsi, dhe e kap Ebu Hurerën herën e parë. E kap i lutët që jam fukara e këshumë le, po se nuk vi më. Herën e dytë, kurse herën e tretë i thot, kam mësuj diçka thot, kur të shkosh me flejt gjumë, lexoje ajeti Kursijen se nuk të afrohet nëj shejtan deri sa të gdhi. Dhe qëfar i thot profeti sallallahu alaihi wasallam, hadithin e tham shkurtimisht, profeti sallallahu alaihi wasallam i thot, sadaka ke, wahu e ke dhub, a i genjështari këtë herët ka thonë të vërtetën. Se me të vërtet, Allahu subhanahu wa ta'ala ka bërë këtë ajet të madh mburoj për besimtarin. Prandaj është e mira që çdo kush i ta mësoj, çdo kush i ta lexoj dhe t'ia mësoj këtë ajet të madh dhe fëmijëve të tij. Prej besimit që duhet ketë edhe besimtari, do të thonë në vetveten e tij, një koncept të saktë duhet ketë dhe rreth një diçka e thot Allahu subhanahu wa ta'ala në librin e tij famëlar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم هو الأول والآخر والظاهر والباطن
وهو بكل شيء عليم. Ai Allahu subhanahu wa ta'ala është i pari. Në një transmetim nga profeti sallallahu alaihi wasallam, në një lutje që bënte i dashmijon sallallahu alaihi wasallam, thonte, ku e madhëronte Allahun subhanahu wa ta'ala, antal awwalu falaysa qablaka shay. Ti je i pari dhe s'ka pas para teje as i diçka. Pra ka qenë Allahu subhanahu wa ta'ala pa qenë ekzistent as i diçka në këtë botë dhe as i diçka nga ajo që ne njohim dhe na ka ardhur neve informacioni. Mirë po, kjo nuk do të thotë se Allahu subhanahu wa ta'ala nuk ka pas mundësi me kriju ose me vepru i diçka. Allahu subhanahu wa ta'ala, kemi thonë që ka atributet e plota, ka cilësit e plota, të i madhurum është ai, dhe nuk është se ka qenë i pamundur më përpara dhe u bë i mundur pas, por se ka pas mundësin absolute, të cilën kur të don madhnia e ti krijon, dhe kur doj me fol, fol krijesat, dhe çfarë don madhnia e ti me bë, e bën dhe nuk pyet kënd. Në një hadith të sakt nga profeti sallallahu alaihi wasallam, transmetohet si një delegacion ka ardhur nga Jemeni, dhe midis tjerash e kanë pyetur profetin sallallahu alaihi wasallam se si ka qenë fillimi i çështjes. Pra, si ka fillu kjo punë? Krijimi. Dhe çfarë thot profeti sallallahu alaihi wasallam, dhe hadithi transmetohet nga sahabiu i nderuar Imran ibn Husein. Thot profeti sallallahu alaihi wasallam, "Kan Allahu wala shay'a qabla." Ka qenë Allahu subhanahu wa ta'ala dhe nuk ka pasur asgjë me te, s'ka pas asgjë para Allahut subhanahu wa ta'ala. Se natyrisht çfarë i bi rrjedhshmëria që ka pasi diçka para Allahut dhe pastaj ka ardhur Zoti, Zoti më madhni vetë na rujt. Por sa Allahu subhanahu wa ta'ala ka qenë absolut. Ne nuk kemi informacion. Kaq kemi informacion, kaq na ka dhënë Allahu subhanahu wa ta'ala. A ka pas krijesa të tjera që i ka kriju Allahu? Ne kaq e kemi informacionin. Ai sa na ka servuar neve Allahu subhanahu wa ta'ala në librin e tij ose nëpërmjet profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Pra, Allahu subhanahu wa ta'ala s'ka pas nevojë për fillim. Pra, është absoluti. Jalla jalalu. Wal akhir. Dhe i fundit. Por se kjo nuk do të thotë që këtu mbaron gjithçka. Dhe po ke një ta lutje, profeti sallallahu alaihi wasallam thotë: "Antal awwalu falaysa qablaka shay", ti i pari që nuk ka pas para teje as diçka, "wa antal akhiru falaysa ba'daka shay", dhe ti je i fundit dhe nuk do të ketë mas teje as diçka. Prej emrave të Allahut subhanahu wa ta'ala është El Baqi, ai i cili do të mbetet kur nuk do të ketë as i diçka. Ne e dim fare mirë që njëri prej melekëve të mëdhej është Israfili, ai i cili Allahu subhanahu wa taala i ka dhënë për detyrë që t'i fryjë Sur. Sur është si puna e atij Bririt, sikurse e kanë komentuar dietarët, që kur t'i japi urdhër Allahu subhanahu wa taala do t'i fryj, dhe kjo është shenja që do të shkatërohet gjithçka. Kur thot Allahu subhanahu wa ta'ala, kema bada'na awwal khalqin nu'idu, ashtu si kur se e kemi fillu krijimin në fillim, do e kthejmë atë. Pra, ka qenë diçka dhe Allahu subhanahu wa ta'ala do t'a rikthej në gjendjen e ti të mëparshme. Allahu subhanahu wa ta'ala do t'a rikthej çdo gjë në gjendjen e ti të mëparshme. Ky melek Israfili është urdhëru që ti fry Surit dy herë. Herën e parë ku do shkatrohet gjithë shka. Dhe këtu Allahu subhanahu wa ta'ala do të thirri. Ku janë mbretërit? Ku janë? Ata që e kanë pas konsideru veten e tyne si mbretër absolut. I rente shejtani. Dhe si kur se thot Allahu subhanahu wa ta'ala në surën Rum, limen il mulkul jau. E kujt është mbretëria në këto momente, në këto çaste? Ska kush përgjigjet. Është vetëm Allahu subhanahu wa ta'ala mbreti absolut, i cili do tjeti përhershëm.
Dhe kjo është nga kuptimet e emrit Allahut El-Hayy, i gjalli që ka gjallërinë absolute. Pra nuk e ka të rrjedhme nga i diçka, as nuk do të thotë që kjo gjallëri në një kohë do të vijë dhe do të mbarojë. Por se Allahu subhanahu wa ta'ala është absolut. Ai që ka qenë, edhe do të mbeti, kur në ato momente do të shkatrohet gjithçka. Pastaj, përsëri thot Allahu subhanahu wa ta'ala, huwa al-awwalu wal-akhiru wadh-dhahir. Ai që është më i lartësuami. Më i lartësuami ndaj krijesave. Dhahra do thot u lartësu, dolin pa, u madhuru më shumë se të tjerët. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala, huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi li yudhhirahu 'ala ad-dini kulli. Allahu subhanahu wa ta'ala është ai i cili dërgoi profetin e tij Muhammedin alayhi salam me udhëzimin me rrugën e drejtë dhe me fenë e pastër që ta nxjerr me fenë e vërtetë të ta madhërojë, ta nxjerrin pa ndaj atyre feve dhe besimeve të kota të tjera. Do ta lartësoj Allahu subhanahu wa ta'ala këtë fe madhështore. Pra Allahu subhanahu wa ta'ala është i madhërumi, është mbi krijesat. Dhe sikur se transmetohet ka hadithi profetit sallallahu alaihi wasallam, wa anta dhahiru falaysa fawqaka shay, dhe nuk ka mbi ty asgjë, nuk ka mbi Allahun subhanahu wa ta'ala asgjë. Allahu subhanahu wa ta'ala është më i lartësuami. Dhe emri tjetër wal batin. Dhe sikur se thot profeti sallallahu alaihi wasallam, falaysa dunaka shay, dhe nuk ka pa ty asi diçka. Allahu subhanahu ta'ala është mbrendësi të gjithë çkaje. Allahu subhanahu ta'ala është në mbrendësin e gjithë çkaje. A nuk të na thot neve Allahu subhanahu ta'ala në surën Qaf, wa hua akrabu i lejkum min habli lwarid, dhe Allahu subhanahu ta'ala është ma afer jush sësa ai damari që ke këtu mrena. E ke Allahu subhanahu ta'ala ma afer. Dhe Allahu subhanahu wa ta'ala ya'lamu kha'inata al-a'yun wa ma tukhfi as-sudur. Din Allahu subhanahu wa ta'ala çdo gjë që e fsheh syu ose zemra, mbrëndësi. Pra është shumë mbrëndësi në tate. Pra nuk ke çfarë ti fshehësh Allahu subhanahu wa ta'ala. Ky emër tregon që asgjë nuk është jashtë sundimit të Allahut subhanahu wa ta'ala. Se dikush i mund thot në vetë vete, unë mund të fshehë diçka, askush i mbot nuk e din. Mirë po, a është kjo në koncept me Allahu subhanahu wa ta'ala? Jo. Asgjë nuk e mundësi të fshehësh Allahut subhanahu wa ta'ala. Përderi sa ai është më afër teje se sa ndoshta edhe shpirtin që ke mrena. Pra nuk mund t'i fshehësh Allahut subhanahu wa ta'ala asgjë. Dhe kjo e bën njeriu që të reflektojë në vetveten e tij. Nuk e ka t'ia mbathësh. Pra je në mbikëqyrjen, në sundimin Allahut subhanahu wa ta'ala, dhe këto gjëra, kjo gjë e bën njeriu dhe shumë më të ndërgjegjshëm në veten e tij. E bën njeriu më të ndërgjegjshëm në veprën e tij, në praktikën e tij gjatë ditës dhe natës. Wa huwa bi kulli shay'in alim. Dhe e mbyll ajetin Allahu subhanahu wa ta'ala me një fjalë të madhe. Wa huwa bi kulli shay'in alim, dhe ai është i diçëm për gjithçka. Pra nuk e ka t'ia mbathësh. Pra si ia vlen robit, më e mira për te është që ta përsosë sa më shumë punën e tij. Prandaj po e njoh të Allahun, sikurse ka thonë njëri prej dietarëve, thot: "Ai i cili e njeh Allahun subhanahu wa ta'ala ashtu sikurse duhet, e shkrin trupin e ti që ti bindet sa më shumë Allahut subhanahu wa ta'ala." E shkrin trupin në bindje ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala. Mirë pa ai që nuk e njeh madhërinë Allahut subhanahu wa ta'ala, fillo edhe bëhet artist në mashtrim. Mundohet me mashtru, mundohet me deviju, dhe nuk mashtron vetëm se vetë vetën e ti. Pra kur ti e njeh Allahut subhanahu wa ta'ala që e ke mrena çdo gjoje, Allahu subhanahu wa ta'ala nuk i fshihet asi diçka, nuk ke mundësi ti fshehesh Allahut subhanahu wa ta'ala asgjë, atëherë ti mundohesh sa më shumë ta përsosësh
punën tate. Mundohesh sa më shumë ti përmbahesh fesë Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe kur e din se Allahu subhanahu wa ta'ala din gjithçka, nuk ke më justifikim. Me çfarë ta justifikosh veten tate? Pra do të vi robi ditën e kiametit dhe do t'i thot Allah, o robim, a nuk e ke bo këtë vepër në filon ven, në filon kohë, në filon qast? Edhe në qovë se robit do të mundohet që të justifikoj vetën e ti, atëherë le ta di se e ka tokën dëshmitar. Ka vetën e ti dëshmitar, ka durët, ka gojën e ti, ka sytë e ti, që do t'i kep dëshmitar kundër vetës ti ditën e kiametit. Gjithashtu, thot Allahu subhanahu wa ta'ala, wa tawakkal 'ala al-hayy alladhi la yamut. Dhe mbështet ju atit që ka gjallërinë absolute dhe nuk vdes kurr. Mbështet ju totalisht Allahut subhanahu wa ta'ala. Mbështetja ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala e qetson robin. E qetson robin. Në një hadith thot i dashmion sallallahu alaihi wasallam, لو انكم تتوكلون على الله حق توكله نسيودت يمبشتسنيت الله سبحانه وتعالى ashtu sikurse i ka hije ashtu sikurse duhet la razaqakum kama yarzuqu at-tayr do t'ju furnizonte juve ashtu sikurse furnizon zogun taghdu khimasan wa taruhu bitanatan dal nga foleja ai zogun mjes barkbosh dhe kthehet plot. Mirë po, nuk ka thonë që rria ty në fole, po ka thonë profeti sallallahu alejhi wasallam del, pra merr shkaqet, del dhe lëviz, dhe pastaj i mbështetet Allahut subhanahu wa ta'ala, dhe nuk quhesh renacak në qovë se ti do të thush, unë jam mbështet Zotit, ene nuk i lu komët fare. Por se, merr shkaqet. Pra mbështet ju Allahut subhanahu wa ta'ala, ashtu si kur se duhet, dhe si kur se thot Allahut subhanahu wa ta'ala një hadith tjetër, ومن يتوكل në një ajet tjetër, ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Dhe ai i cili mbështetet Allahut subhanahu wa ta'ala, ai i mjafton atij. Dhe prej besimit të besimtarit është se duhet i mbështetet Allahut në çdo punë. Duhet i mbështetet Allahut subhanahu wa ta'ala në çdo punë. Mbështetja çfarë do të thotë? Që ti t'i dërzohesh Allahut subhanahu wa ta'ala në mënyrë absolute, në kërkimin e të mirave dhe në largimin e të keqes. Në largimin e të keqes, në kërkimin e gjërave të mira, të dobishme që janë në dobin tate dhe në largimin e të këqijave. Dërzim absolut Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe i dashmion sallallahu alaihi wasallam shpesh herë i këshillon të sahabët që mos t'i kërkoshin favore askujt. Mos t'i kërkoshin ndihmë askujt. Pra, në qovë se i dha se elte, feselillah, thot profeti sallallahu alaihi wasallam. Nëse i kërkon, kërkoj Allahut subhanahu wa ta'ala. Wa idha sta'anta, fasta'in billah. Dhe në qovë se kërkon ndihmë, kërkoja këtë ndihmë, kujt? Allahut subhanahu wa ta'ala. Pra, kjo është ajo mbështetja absolute. Dhe nuk ja kërkon, nuk i lutesh, nuk i përgjërohesh, vetëm sa Allahut subhanahu wa ta'ala. A nuk e lexojmë një sure shpesh herë në namazin ton? Mos me thonë që në çdo rekat ne e lexojmë surja Fatiha. Çfarë thot Allahu subhanahu wa ta'ala në gjysmën e surës Fatiha? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Pa neve vendosim një besim, bëjmë qartë një besim tonin. Kush është ai? Iyyaka na'budu, që vetëm se Allahut subhanahu wa ta'ala ja përkushtojmë neve adhurimin ton. Wa iyyaka nasta'in, dhe se ndihmën, mbështetjen kujt ja kërkojmë? Kujt i mbështetemi? Vetëm se Allahut subhanahu wa ta'ala. Pra adhurimi nuk i takon vetëm se Allahut, dhe ne e vërtetojmë këtë. Dhe e dyta është që ne mbështetjen dhe kërkimin ndihmë ja bëjmë vetëm se Allahut subhanahu wa ta'ala. A kjo sure e madhe, në surën Fatiha, një sure e madhe, thot Allahu subhanahu wa ta'ala, kur thot robi elhamdulillahi rabbil alamin, thot Allahu subhanahu wa ta'ala, më falenderoj mua robi im, Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yawmid Din, më madhëroj dhe më lavdëroj mua robi im. Pastaj kur thot robi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kjo është midis meje dhe robit tim, prandaj robi im le të kërkoj çfarë doj.
Pra kur ti shpalos këtë besim Allahut subhanahu wa ta'ala, që adhurimin tatë, mbështetjen tatë dhe kërkimin dihm nuk ja bën vetëm sa Allahut subhanahu wa ta'ala, atëherë çfarë vjen më mrapa? Ihdina siratal mustaqim, na udhëzon neve në rrugën e drejt. Pra është hadithi kutsi, kur thot Allahu subhanahu wa ta'ala, atëherë le të kërkoj robim çfarë të doj. Mirë, po kur thot Allahu subhanahu wa ta'ala le të kërkoj robim çfarë doj, kjo është një shenjë që Allahu subhanahu wa ta'ala do ta planoj ty këtë dua, këtë lutje. Dhe çfarë është lutja që bëhet, që vazhdojnë ajeti, ihdina siratal mustaqim, na udhëzoneve në rrugën e drejtë. A kush prej nesh nuk e don rrugën e drejtë? Po vetëm në qoftë se do jemi në këtë rrugë të drejtë, atëherë neve do të futemi në xhenet, sepse kjo rrugë është, kjo rrugë e drejtë është nga dynjaja dhe të çon ty mund derë të xhenetit me lejen e Allahut subhanahu wa ta'ala. Siratal ladhina an'amta alaihim, në rrugën atyre që u dhe mirësi, dhe mirësia më e madhe është që Allahu të ta hapi zemrën në besim dhe ta njohësh Allahun subhanahu wa ta'ala, ta madhrosh atë, ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Dhe jo në rrugën atyre të cilët i humbe dhe prej atyre të cilëve u zemrove. Pra, mbështetja absolute e tawakkul nuk i takon vetëm se Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe thot Allahu subhanahu wa ta'ala në një ajet tjetër, fa'budhu wa tawakkal alayh. E urdhon profetin sallallahu alaihi wasallam dhe nëpërmjet tij të gjithë umetin, fa'budhu, adhuroje kë, adhuroje Allahu subhanahu wa ta'ala të vetëm dhe pashoq, wa tawakkal alayh, dhe mbështetju Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe nuk ka dyshim që ai i cili i dorëzohet totalisht Allahu subhanahu wa ta'ala, atëherë do të ketë zgjidhje për çdo gjë. Wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh. Se ti po ju mbështetje atij që është i gjallë nuk vdes kurr, po ju mbështetje atij të madhërueshmit, po ju mbështetje atij që ka në dorën e tij gjithçka, atëherë nevojën e kujt tjetër përveç Allahut robi do të ketë? Pra lutim Allahun subhanahu wa ta'ala që ta na e pastroj neve besimin ton. E lutim Allahun subhanahu wa ta'ala që të na bëj neve prej atyre të cilët i mbështeten totalisht Allahut të madhërisëm. E lutim Allahun subhanahu wa ta'ala që të na falë dhe të na mëshiroj dhe të na bashkoj kështu sikur se jemi në xhenetet e tij të larta. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. La ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. La ilaha